Dhe fakt, unë pres që këto masa duhet të largohen, sepse këto filiale bankare janë përdorur duke keq përdorur, nëse mund të themi ashtu, paran në të cilën në fakt kanë përdorur këto banka rrallë të cilat është dinari, dhe ne dimë që me një vendim të fundit të Bankës Qendrore të Republikës së Kosovës, e njëta është ndaluar së përdoruri në katër komunat veriore, dhe këto filiale bankare pra tashmë dyshohet, pra dhe ka bazë edhe nga ana e policisë së Kosovës, por edhe hetuesit e krimeve të rënda, se janë përdorur pra për të furnizuar në fakt grupe terroriste të cilat kanë kryer sulme në katër komunat veriore, ku tashmë bëhen një vetë pra që nga sulmi i të mërshëm, nësë më temi ashtu në komunën e Zveçanit, nga protestuesit serb, ku më 29 maj ata sulmuan gazetarë, polis dhe pjestarë të këforit, dhe dim që mbi 30 pjesëtarë të korit kanë mbetur të lënduar, dhe ne po e shohim që këto grupe pra ende janë duke përbë kërcënim për pjesën veriore të Kosovës, dhe pas hetimeve të cilat i kanë mbledhur të gjitha policia e Kosovës, pastaj morëm vendim që 6 filialet të Bankës së Serbisë të mbyllen dhe këto grupe të mos kenë mundësinë që të furnizohen nga dinari të cilat kanë mbyllur për mes rrugëve ilegale në pjesën veriore. Po, Venard, lutem, me qënë se e cege pak e Uleksin edhe Këforin, ka qarkulluar ditën e djeshme disa lajme në fakt, disa që e konfirmonin, disa që e mohonin ndërhyrjen e këtyre organizatave e Uleksit dhe Këforit në 24 shtator për të ndimuar grupin e Banskës që të largohet. Sa i vërtet është ky lajmë? Në fakt, ne kemi grupet të cilat janë duke u përgatitur në pjesën e Serbisë, pra përgjatë kufirit me Kosovën. Ne, sidomos edhe sot, në ka konfirmuar edhe vetë ministri i mbrojtjes e Jugut Maqedonci, me të cilën edhe vetë kam realizuar një intervistë dhe kam ngritur përsëri shqetësimin se grupet e afërta me kryeterroristin Milan Radovićić janë duke vazhduar të trajnohen përgjatë kufirit me Kosovën, dhe të njëjtët vetëm janë duke pritur një moment që të marrin dritën e gjelbërt nga presidenti i tyre Aleksandar Vučić, por edhe tashmë zëvendës kryeministri pra Aleksandar Vulin, i cili tashmë është duke u involvuar personalisht të këto grupe për të kryer sulme përsëri në pjesën veriore të Kosovës, të cilat kanë për synim aneksimin e katër komunave veriore, sidomos pas disa vendimeve të fundit dhe integrimit, nëse mund ta themi, rrugën në të cilën është duke shkuar Republika e Kosovës drejt NATO-s.